Në kuptoj. Është absolutisht detyrë e shqiptarëve në përgjithësi dhe qeverisë të Kosovës në mënyrë të veçantë. Zoti Zeka, dua mendimin tuaj të fundit, çfarë mendon o çfarë pret? Bazuar edhe në informacionet konfidenciale që mund të keni, që do ndodhi në ditët në vazhdim. Jam plotësisht dakord me parafulsin, por du të shtoj një diçka. Albin Kurti po mendon që vetëm e drejta është e mjaftueshme për të kriju konflikt, jo me Serbin, po me Bruxellin dhe Washingtonin. Unë pjavjap një lajm që kam informacion shumë të sakt që me datë 28, për shkak që Vučićit i kanë shpërthy demonstrata masive në gjithë territorin e Serbisë, me datën 28 ky do të shpallë asociacionin e komunave serbe përmes listës serbe dhe përmes komunave të cilat janë brenda jugut të Kosovës. Do thotë ky avanturën e radhës Vučićin në Kosovë do ta shfrytëzojë me rastin e festës së Vidovdanit me datën 28 dhe ky do të jetë një provokim i radhës. Prandaj ne duhet ta kuptojmë fare mirë që nuk jemi për mos me tregu sovranitetin në raport me Serbin, por nuk kemi sovranitet në raport me aksionerët kryesor të lirisë dhe të pavarësisë të Kosovës, që janë Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A kuptoj.